Pandemia ka shkaktuar një efekt negativ jo vetëm tek personat e prekur me koronavirus, por edhe pacientët me sëmundje të tjera, dhe në veçanti tek ata me kancer. Megjithse ende nuk ka shifra zyrtare, eksperti i Institutit të Shëndetit Publik, Alban Ylli, thotë se numri i vdekjeve është rritur krahasuar me një vit më parë. Megjithatë, rreth 3600 vdekje nga kanceret në vit, ne kalkulojmë që ky vit duhet të ketë rreth 3800-3900 vdekje nga kancer, pra duket që ka një përqindje shtesë e cila, siç e theksova pak më parë, me gjas duhet të lidhur me Covidin. Helidon Nina, profesor i asociuar dhe drejtor mjekësor në Spitalin Onkologjik, shpjegon se frika nga pandemia dhe pamundësia për të ardhur në Tiranë ka bërë që disa vizita të kryhen me vonesë. Kjo i ka friksuar në një çik pacientët për të paraqitur më herët. Pra mund të kemi parë raste pak më të agravuara. Sipas të dhënave, rezulton se më të prekurit nga sëmundjet malinje janë gratë, por fatalitetet më të shumta numërohen mes burrave. Megjithse duket se në popullatën e përgjithshme ka më shumë femra të prekura nga kanceri, janë burrat që vdesin më shumë dhe kjo është e lidhur kryesisht me kancerin e mushkërive, i cili dominon tek meshkujt. Sëmundjet malinje më të shpeshta janë ato të mushkërisë, stomakut dhe gjirit. Kancerit më të shpesht kuptohet që është kanceri i mushkërisë, kanceri i stomakut, kanceri i gjirit, kancer të sistemit nervor, kanceri ginekologjik. Ndërkohë që pacientët presin të marrin shërbimin e radhës në Spitalin Onkologjik, vërehet një neglizhencë për masat anti-Covid. Thuajse çdo ditë ata presin në radhë pa distancë dhe disa prej tyre edhe pa maskë.